Interesi është shumë i madh, kërkesa gjithashtu është shumë e madhe, por tregu është i paqartë. Pse është i paqartë? Lidhja e kontratave është stërzgjatur. Me kë? Me OSHE-n. Mund ta bësh vetëm në një pikë OSHE-n në Tiranë. Gjithçka është centralizuar. Ata shtesën ku do të çojë ta humbë vetë. Nëse shteti nuk tani poshtë më. Taksimi është i çuditshëm për faktin që penalizon prodhuesit. Në kuptimin, unë mallin që importoj, duhet ta zdoganoj. Domethënë do paguaj taksë doganore. Ndërkohë që lëndën e parë. Po. Përveç celulës, gjithë lëndët e tjera kanë taksë doganore. Ndërkohë që po ta marr panelin e gatshëm, nuk paguaj taksë doganore. Është paradoks, unë po atë panel të tjerë. Si ta marr gatshëm, si ta bëj vetë. Më shumë se paradoks. Kjo është vrasëtare për ekonominë. Por sidomos një masë e tillë favorizon importi dhe ndëshkon eksporti shqiptar. Po, absolutisht. Ne ta themi me dy fjalë, favorizon që punonjësit të jenë në Kinë apo ku e di unë ku do tjetër, dhe ndëshkon punonjësit shqiptar. Një gjë e parë që do bëhet është kjo, jo vetëm do ndalet, por do bëhet reverse. Ne tarifën do ja vëmë atij që sjell të gatshme dhe do të heqim çdo taks për lëndën e parë, jo vetëm për panelet diellore, por për gjithçka që prodhohet në Shqipëri. Sepse energjia rinë. Çfarë prodhohet në Shqipëri? Do të ketë taks zero lënda parë që hynë brënda. Interesi jon është që ti mos ta kesh në kyç atë magazin, po ta kesh të bushur deri në tavan dhe mos pushen kamionet duke ardhur duke marrë dhe duke çuar qoftë për instalime në Shqipëri, qoftë për eksport. Për eksport do keni mbështetje. Për instalime do keni subvencione. Ne kemi një fat shumë madh. Dhe 99% e energjisë e prodhëm nga uji. Kemi një fat të dytë madh që jemi në zemër të Mesdheut me klimë, që shiko, edhe me edhe me kanzili. Dielli shndrit. Po. Dhe ka vende ku edhe me diellin pas rreve ata arrin të përfitojnë nga energjia diellore për të prodhuar energji elektrike. Që ky është prioritet absolut i planit ton për energjinë që ne kemi shpalosur para disa ditësh. Çfarë do të thotë prioritet absolut? Nuk është slogan. Do të thotë lehtësira fiskale dhe subvencionim. Lehtësira fiskale dhe subvencionim për industrinë dhe për privatin dhe për familjet shqiptare. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe lehtësirat administrative, që ti të shkosh, pas ka vetëm një pikë në Shqipëri, ku duhet të shkosh të falesh ti, për të bërë diçka ku në fakt duhet të të lutet shteti ty, që të cilësh dhe energjinë rinovueshme, diellore, ta bësh pjesë të sistemit, të korpusit, të sistemit energjitik shqiptar, kjo është paradoks i jashtëzakonshëm. Unë të garantoj që kjo do të marrë fund.